disa qindra metra pranë burgut të qafbarit, mbi rrugën e ngushtë, derdhen disa shkëmbinj të lëmuar, që ngjajnë si shkallarja sekrete ndonjë bote legjendash. Pasi ngjit disa prej atyre shkallëve, sheh një pllaj të vogël, mbuluar nga trungjet e kalbur. Pak hapa më tej, arrin të dallosh dy gropa të mëdha. Ndoshta, sepse kanë thithur shumicën e trungjeve që rrëzohen shpesh prej shpatit. Këto gropa kanë mbajtur brenda tyre trupat e 9 të burgosurve, që dhanë shpirt në burgun e qafbarit, prej punës së rënd, aksidenteve në minier, dhe torturave çnjerëzore. Fejzulla Çepi, Agi Magaraj, Sander Sokoli, Ilmi Çoçka, Dilaver Hysi, Haris Brao, Bandi Stereo, Sepedin Pula, Ndue Deda. Në një prej gropave ka mbetur e ngulur një tabel hekurje ndryshkur, ku është salduar numri 8. Pas vitit 1991, kur burgu ishte mbyllur dhe zona nuk konsideroi më e rëndësisë së veçantë, familjarët kanë ardhur këtu për të marrë shtratet e afërmve të tyre, dhe nga 9 tabelat e hekurta, kanë mbetur vetëm kjo, me numrin 8. Ndoshta e kanë lënë këtë tabel si një shenjë për të mos e harruar këtë barres të fshehur me spyllit, për të mbajtur në memorje, edhe pas zjarreve dhe ngricave, që as spylli nuk u rezistoi dot. Ndoshta, ende e shtrat e dikujt, që skedohej me numrin 8, janë ende aty. Pse i varrosnin pikërisht këtu? Të burgosur edhe pas vdekjes, larg familjeve dhe vendlindjes, trupat e tyre duhet të fshiheshin mes maleve, në pyllin e errët. E emri tyre duhet i harruar, që të mos ktheheshin në martirë të lirisë. Ndoshta aty poshtë, në rrugën e heshtur, kaluan familjarët e tyre për të shkuar në vizitën e radhës, për t'u sjellë rroba dhe ushqim. E po aq pranë, kaluan kur u kthyen përsëri me lajmin e kopshëm me vete. Në asnjë ligj, në asnjë rregullore, nuk shkruaj se shteti kishte të drejtë të fshihte, përdhoste apo të eksperimentonte me trupin e viktimës që humbte jetën në burg. Në asnjë kod moral prej mira vitesh, shqiptarët nuk e kanë përdhosur kur trupin e një viktime, qoftë ky shqiptar apo pushtuesi huaj. Përveç viteve të diktaturës komuniste, kur jo vetëm u mbajtën të fsheta të gjitha vendvarrimet e të ekzekutuarve dhe të vdekurve në burgje, por u plaçkitën, përdhosën dhe u eksperimentua me ta, duke ju hequr organe trupi me justifikimin e studimeve mjekësore. Pra kësaj varreze që ka fshehur trupat e pajet të sakatosur, ndodhet edhe varreza e madhe, aty ku mbaheshin ata, që ishin ende gjallë. Pesqind të burgosurit sklever të qafëbarit. Kampi burg i qafëbarit ishte ndërtuar në vitin 1982, pra një minier e bakri, dhe filloi të popullohej kryesisht me të dënuar politik në vitin 1983. Galeritë kryesore të minierës ndaheshin prej burgut nga një kodër, në majtës së cilës ndodhet edhe sot një ndërtesë, ku ka qenë reparti ushtarak me forcat speciale të batalionit të sigurimit. Poshtë saj, ndodheshin kapanonet e të burgosurve, menca, birucat, sheshpushimi dhe komanda e burgut. Gjithë zona e rëndësisë së veçantë ishte rrethuar me një brez prej tre radhësh me tela me gjemba e hekura, me lartësi mbi 3 metra. Perimetri përforcohej me tela me rrymë elektrike dhe vendroje me projektor të fuqishëm, ku ishin pozicionuar ushtar të armatosur me automatike mitraljoza. Burgjet më famkeqe të diktaturës komuniste në Shqipëri, burgjet edhe ngjajnë dhe njëkohësisht janë ndryshe nga njëri tjetri.
të përbashkët kanë vuajtjen dhe dhunën, të mbyllur me tela, me gjamba, me porta pa fund. Pastaj veçantit, ndoshta veçanti e burgjeve shqiptare si Çavbari mund të jetë komplet ndryshe edhe nga burgjet e botës, është burg minier. Duke qenë njerëz nga vende të ndryshme, profesioneve të ndryshme, të grumbulluar atje me dhunë, të bërë, të unifikuar, të bërë një lloj të burgosur, të qetër me uniformë të përbashkët, megjithatë aty kishte intelektual, kishte inxhiner, kishte mjek, kishte profesor, siç kishte edhe barinj dhe analfabet dhe ish ushtarak. Dhe kujtoj një inxhiner gjeologjie, i cili tashmë ishte i burgosur me ne, Kadri Rama quaj, thoshte që ekspeditat sovjetike kishin zbuluar në minjerën e Çavbarit, në veri lindjet e Shqipërisë, që kishte bakër, por ishte e papërshtatshme për të shfrytzuar me fuqi njerëzore. Kishte temperatura të ftohta, të ulta dhe rrjedhje ujë të madhë. Dhe ishte lënë, kur u prishin marrëdhëniet me Bashkinë Sovjetike, të tjera, Shqipëria u mbyllë, u izolua, u bë burg më vete, diktatura vendosi ta shfrytzojë, ta hapë minjerën e Çavbarit, ta shfrytzojë tani jo me njerëz, por me të burgosur. Sepse në konceptin e diktaturës të burgosurit, kundërshtarët politik, nuk ishin më njerëz. Pra ne shkojmë një minjerë të papërshtatshme për njerëz. Kishte nisur të bëhej me fuqi punëtore të zonës përreth. Pra ishin hapur minjerat dhe ishin ndërtuar dy ngrehina punëtorësh. Megjithëse ishte e pamundur të punonin njerëzit e zakonshëm, e di shteti, diktatura se përse, u vendosë që qafë e barit të jetë minjerën e të burgosur. Edhe u transferua gjithë kampi i spaqit, u mbartë me kamion në burgun e ri të Çavbarit. Në një vend me borë, një grop e ftohtë, minjera të mëdha të hapura, ku temperaturat edhe brenda minjer ishin edhe me minus, pra shpesh ishin të detyruar të punonin me të veshur me kapota, të veshur me ato gjubet që u jepen të burgosurve, me qizme, kuptohet, dhe me kaskën e minatorit. Puna ishte shumë e rëndë. Por më shumë se sa një burgu, ky vend i ngjante një kamp i skëllëbrish, ku punohej me turne, natë e ditë, në galeritë e akullta të minierës, e ku shpesh, për mos realizimin e normës së papërballueshme, ushtrohej dhuna barbare prej xhelatëve, me mjete primitive, si bishtat e kazmave, derisa ju thyenin kockat, e nuk mund të qëndronin më në këmbë. Së pari punoj me ndërresa, me turne që i thuhet, pra punoj me tre turne, dhe zgjimi me një çangë, ndërkohë, policët e shpëndarë në për dhomat e adoptuara për burg, me shkopin gome, vërsuleshin mbi të burgosurit që po flinin për t'i zgjuar. Qoni, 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 dhe kur ishin quar, shkopin e gomes vazhdonin. Visheshim si që mundin, keq e keq, shkonim në atë tubin që ishte i bërë me vrima me rëkera uj, laeshim si të mundin me ato në resht për sëri për të yrë në mencë, pastaj në resht për të dalë në punë, kontrolloheshim edhe në të ftohtë, në të borë, do të ikim opingat se apo qizmet e përshtatura për t'i veshur të plera, kontrolloheshim gjepat, nuk lejoj të merje një copë bukë me vete, dhe dilej për në minjerë në punë. Torturat makabre shpesh kryeshin pas një shkak. Shumë nga ishte burgosurit e Çavbarit, kujtojnë se si liheshin zhveshur për orë të tëra në oborrin e burgut, në nacarin e dimrit e egër, derisa ju binte të fikët. Tre burgosët do të bënin, si që ishin ato grupe, do të bënin 12 vagona me mineral. Herë kishte mineral, herë blokoj gryka e minjerës dhe me një shkam dhe nuk të cirtë do të asgja, e vikjit ata i burgosëri ishte i detyruar të i bënda ato vagona. Alternativa në burg ishte o normën, o shpirtin. Në qofë se nuk do të mbushi ato 4 vagona, 5 në ndryshon të norma si pas vëndit, atere dhunoshe, ose futëshe në Birutës,
Pra nga burgu do të shkoj prap në një burg më të vogël, ku do të mbash ai çveshën dhe i uritur pse s'ke bërë normën, ose filloj pastaj të aplikoj një formë tjetër, ti mbani prap në punë. Norma ishte e madhe. Madje, pikërisht kjo minje dështoj me punëtorë, qafë e barit, sepse nuk arrimin do të bëni normë. Kur njëri turn pune, shkëmbej me turnin tjetër që dilte, ne nuk e përshëndesim njëri tjetërin mirë dita apo miru pafshin, si që ndodhë që përshëndete normalisht njëzit, por duke thë njëri tjetërit, hajt dalë që i gjallë. Kjo ishte përshëndetja jonë, sepse ndodhë të mëzdirje i gjallë. Binte shkambi, apo dilte vagoni, apo shpërthente në një gjë aty pranë dhe plagoseshin. Zakonisht binin shkëmbej, binin në kra, binin në tru, thuje i shtylla kurizore, thuje i kocka. Unë mua më ka ndalë thonjë të këmbëve për shumëll. Ka rënë shkambi, më ka dalë, ka goditur këmbët dhe më shqvoshkur dhe sot e kësa dite i kam të dëmtuar. Dhe mereshin herë në kra, nxjereshin nga galerije të përgjakur me ato rrobat e pistat të galerisë, laheshin si që lahesh me ujë të turbut, dërgoheshin ata që quaj infermieria e burgut, ku kishte infermierë dhe mjek të burgosot. Shpesh ata ishin njerës të shkëllqyre, që bënin qmosin për të ndimuar të burgosin, për të kuruar plagën në ti. Dhe basi aftësoheshin, me njeri kërkonin të nxirnin për sëri në minjerë. Këta mjek shpesh herë bënin qmosin për të azjatër sa më shumë pushimin e tyre, të gjendjen e lëngatës, sepse më mirë ishte të lëngoje se sa të shkoje në atë minjerë të tmerrshme. Mëngjesin e së martës, më 22 maj 1984, kur turni i parë po kthehej nga galerit, dy prej të burgosurve u veçuan prej policëve. Ndue Pisha dhe Ndrek Nikolli u urdhëruan të futeshin përsëri në galeri për të plotësuar normën. Të rinjtë kundërshtuan, dhe ndërsa policët po ju afroheshin me shkopin gome e drunjë në përduar, ata kërkonin ndihmën e të burgosurve të tjerë. Në besë tuaj, burra. Sokol Sokoli, Sokol Progni, Tom Doja, Sander Sokoli e të tjerë të burgosur, morën në mbrojtje dy të rinjtë dhe u përleshën me policët. Këto kushte sonën shpërthimin. Sot është shpërtimi, sepse po u kërkoj të dilin në punë për të bërë atë që s'bëhej dot. U ngritën shoktë të burgosëve dhe thanë që kjo nuk bëhet. Filluan në goditje, dolën në mbrojtje të shokëve të burgosëve. Goditjeve ju përgjigjen me goditje, u bë alarmi në ambyllën në mencën e burgut të gjithve. Aty u tha që ju po sillni keq, po bëni keq dhe filluan të godasin rreshtat e parë të burgosëve. Të burgosëve nga fundi ngritën fronat, stolat, tavolinat dhe i hodhën mbi policinë. Pastaj u përsulën, shpërthyen dyert. Pas përleshjes, të burgosurit u futën në mencë, ndërsa policët bllokuan hyrjen dhe kërkonin të merrnin me forcë të rebeluarit. Përleshje trup me trup me policë, mbaj mend kapelen e ushtarake të komisarit të policisë me yllë të kuqë në ballë që ranë për këmbët e të burgosurve dhe vetë komisari dhe zëvendëskomisari Lavrapit për të dalë, jashtë telave me gjambët e komanda, të burgosurit të tjerë u kërsurën kundër policëve të tjerë. Të burgosurit e tjerë që ishin në përobor dhe në përfjetina u vërsulën drejt mencës dhe pas përleshjeve të ashpra, policët u larguan prej aty, drejt zyrave të komandës. U vërsullën policët të ikrit të shpëtonin atje ku është zyrat e komandës, një pjesë kuquan të vraponin pas tyre për t'i kapur, u dha urdhë për të qëlluar. Alarm ushtarak u dyfishuan, trefishuan në rojet, jo vetëm rojet në Karakole, ku ishte mitronozi e tje, po edhe në tokë dhe të rrëthimi telave me qëmba, u mush me ushtarë. Kush afrohet qëlloj, ma tje pati nga ta që guzuan të afroheshin
ky Gjordeni për shembull u godit në shpatull. Një pjesë të burgosurve i ndoqën nga pas. Por në atë moment e filluan të shtonat, duke plagosur një prej tyre, Konstantin Gjerdenin. Kështu në original. Këtu në pisalera. Kështu në original. Po, që ka majnë dhe në... kur bojnë 100 vjetori për masis. Më gjyti një Aslan Kurti. Në Shosarake. Bashkë me Edmond Cajën. E kjo ka qenë shef policie, Edmond Cajën. Po përton bashkë me këtë Aslan Kurti, kjo i Shosarake. Se të revolta ti ishe? Po, të revolta, që pan po, rovë diria, rovë demokratia, poshë komunizmi, poshë diktatura, ato në qëllun. U pa, unë dje që s'ka me policë në kamp. Nuk ka liri më dëshpëruse në botë, sepse një liri e rrethur me ushtarë ramësh, ushtarë me armët gati, që prisnin urdhën të qëllonin, ndoherë qëllonin dhe në ajeshu me breshëri. Tani në mbetëm vetëm, pa komandë, pa policë. Pra, ndihem një frymarje të lirë, një frymarje të lirë, të thoshe që i njëm dhe asaj sot në njerë, sepse dhe kjo liri e sosme duket shumë e rrethuar me policë të djeshëm. Ndërsa kampi ishte boshatisur prej policëve, rrethimi u përforcua me forcat të tjera, prej Pukës, Mirditës, Lezhës, Shkodrës e Tiranës, u nisën përforcime me policë dhe ushtarë të armatosur. Ata që kishin përvojë në revoltës së spasit, thamë tani ne do të në presin ujin. Dhe u kujtuan që të mbushin të kemi ujin. Mbaj mend një djalë të ri, shumë i guximshëm, shumë të ri, Skënder Tufa, që kishte ardhur në burg. Ky shkoi të mbushte kazanët me ujë. Një pjesë tjetër thoshte të tentojmë të çajmë rrethimin, bol të marim një armë nga një ushtarë edhe të marshojmë edhe drejtë komitetit qëndror, sepse ne dim që nuk din të luftojnë, janë trima nga frika. Pra, kishte edhe të tjilë, që gjithka ishte e pa mundur. Për disa orë, të burgosurit e rrethuar, po përpiqeshin të gjenin një zgjidhje për ecurin e revoltës, por nuk mundën, derisa forcat speciale, sampistët dhe snajperat, u vendosën në rreth rrotull Luginës. Grupet burgosur ishin, një pjesë mendonin çdo bënin për ta tejkaluar këtë, një pjesë tjetër si do zgjidhet ky, çdo t'i themi komandës, dikush thoshte shkruani letër në komitetin qendror, që t'i thoni kjo është një revolt e imponuar nga kushtet e rënda të punës. Horizonti ishte mbushur nga silueta e ushtarëve, forcat speciale dhe fshatarëve të zonës. Ndërsa në Luginën e ngushtë, o shëtinin zhurmat e autoblindave dhe makinave ushtarake. Nga brënda Luginës o shëtinin thirjet, poshtë komunizmi, poshtë diktatura, rrofës Shqipëria. Rrethimi gjithnjë më shumë forcoj, në përmalet për rreth, si një amfiteatër ku ishte burgu, në ato vëndet filluan të vinë njërës të fshatit, të zonave për rreth, nuk e di, a ishin thirrur për ndihmë për të ruajtur rrethimin, apo erdhën për të parë këtë arenë me pisha dhe skllëvër. Policët kanë qenë atje, ushtarët kanë qenë rrëkull atje, deri atje kanë qenë ushtarët, dhe atje i përballë. Ma tonë, kanë qenë përballë, që t'i kenë ushtarët përballë dhe në unë. Mi po, shërë manubra është banën. Në një ma tonë kanë qenë uftarë. Në kemi delë atje, si i kishë në përbëllë të i shufin. Zhurma e një helikopteri u dëgjua pas Kodrës. Dhe prej andej, zëvëndës ministri i brëndshëm Zyliftar Ramizi, bashkë me zyrtar të lartë, ju bënfirje të burgosurve të dorëzoheshin pa kushte. Po në erdhi helikopteri, filloi të rrëtullimin për kamp, pastaj u ullë në afer komandës dhe tarac dolën sëvëndës ministra, ku di unë nuk i njëri për e ishin një lojt i gjithë, ose të pak të për mua, bisha, nuk ja u di emrat.
këtë senuan që jeni të rrethuar, nuk i bëni dot gjithë pushtetit popullor, ju kemi në dorë, ju vrasim të gjithëve, dorëzoni, që të dorëzoheshme, të dorëzori që me ka aty. Dorëzoni, do i hyrin disa, po i preket me dorë, do i gërdasin, u bë një grup të burgosur, ishë mbaj nëndë, shkuar dhe lanë një letër dhe ta që ne të dorëzuar jemi. Të burgosurit, pas një rrugdalje u detyruan të gjunjëzohen, duke menduar për pasojat që do t'i prisni në orët e ardhshme. U dha urdhri të zbresim në oborrin e burgut dhe të ulimi të gjithë për tokë, dhe i lidhën të gjithë. Forcat speciale dhe policat e kampit hynë me furinë në kamp, dhe i lidhën me zinxhir dy nga dy të gjithë të burgosurit e gjunjëzuar. Tashmë të dinin se ato do t'ishin orët më të vështira për të gjithë. Në rrethuan me policë të kampit dhe me policia nga Tirana, një ashpërsi e të mërshme, ku arria të dëgjoja rajet e forta të zemrës, jo time, po dhe të shokut pranë. Me një listë, nuk e di kush e lexonte, se pa e mandë, kërkoj një emër të dali. Dhe sa thuaj emëri, nuk prite që të ngrije, po i vërsuleshin policët me shkelma, me grushta, me rezvarë, dhe ne duke që në aborë, nuk shikonim që ndodhte ma në kthesën, mbas ndërtesës, ku i qoni dhe qëfar bëjmë e të, vetëm dëgjoheshin ropama, goditje dhe ulërima. Por në kamp, nuk u kthyen ata, që do t'i nështroheshin një procesi hetimor me tortura dhe raje barbare, që filloj qysh aty. Sokol Cokoli, Sokol Progni, Tom Doja, Lush Bushgjoka, Haji Bajinovski, Vlasi Koçi, Konstantin Gjordeni, Bajram Vuthi, Martin Leka, Lazer Shkëmbi, Hysen Tabaku, Ndue Pisha. Thire e emri tjetër, po kështu dhe emri tjetër me rëzvarë, emri tjetër, ca ishin emrat e atyre që ushqyuan në revolt, për rebelim, për vërsulje ndaj policëve, thire që në thirë mjeku, ndoshta pse ka kuruar atë gjuhë plagosë, u thirë ingjineri i burgosur që kishte rrugulluar kampin, u thirë një nga ta të zyrës teknike që ishte i burgosur që shërbenin si të është për i edukimin e të burgosurve. U morë shumë emra. Në basi u zjati me orë kjo reprezalje, kjo marje fryme, pasta i shikonim kamion që i iknin apo makina që vinin, policë që kontrolonin çdo gjë, na kërkonin, djegje rrobash, djegje librash, dhe her pasere vindet në një prej andej, duke ju marë fryma, i përgjaku, zvarë. Një prej tyre, Sander Sokoli, nuk mundi t'i mbijetoj torturave, edhe shpirt pa të ditë. Jasi e ka dëshmuar një prej pjesëmarrësve në revoltën e Qafbarit, Haji Bajinovski. E pash me sytë e mi, e pash si dha shpirt Sander Sokoli. Ishte më i fortë ndër ne, me trup të gjatë e gjithë muskuj. E thirën ditën e protestës xhahilët. Iran me shkelma, me shkopin druri, me shufra hekuri. E thye në mes, dhe ai ra si lisë në tokë, duke bërtitur nga dhimbjet. Qastet të tëra vazhdoj të lëngoj e të bërtiste nga plagët i gjori. E kapën me forcë, dhe pasi e ngritën lartë e palosën më dysh në dysheme. Pas 2-3 rënkimeve të mbytura, Sandri ra në qetësi. Më lëndon mashtrimi i madh i atyre palomjekve, që e pan me sy si përfundoi Sander Sokoli, dhe firmosën diçka krejt tjetër, infarkti. Pastaj, ndodhi ajo që nuk ndodhi gjetiu, u dënua njerës, u ridënua njerës, disa dy u dënua me pushkatim, njeri u nga ata një tretë, ju thujën kocka dhe vdicë prej tortura, pra tre vrasje, dhe ridënime të shumë të burgosëve të tjerë. Për grupin që u cilësua si organizatori revoltës, pas 10 ditësh hetusie, u dhanë dënimet e rënda. Sokol Cokoli dhe Tom Doja, me vdekje pushkatim, ndërsa të tjerët, nga 11,
deri në 25 vjet burgim. Kuvendi popullor nuk bëri asnjë falje, dhe një ditë më vonë, mes natën e 9 qershorit 1984, Sokol Sokoli dhe Tom Doja u pushkatuan. Asnjë njoftim për të afër mitet të dënuarve, asnjë lajm. Gjithçka në fshetësi të plot. Askush nuk e mori vesh se çfarë u bë me 12 të dënuarit që nuk u kthyen më atë natë në fjetinat e burgut të qafbarit. Unë nuk di shumë asgjë në botë, se sa apo. Edhe më krijuaj një emocion tepër i madh. Nga i muhabet që një gjova, por nuk më ndiftej kur gjo. Kena shku dalë në puk, me kanë thanë, është kriminel, terrorist, më kanë thanë vetëm i parë roba, roba të punës, si ka pasë, të në gjakë. Masi kam bëhë kërkesa disa herë, edhe së më kanë këtuja si lejë përgjigje për punë. Kam hapë në qabarit disa vore, kam gjetë eshtë në burgosëmës, po jo vëndem. Eshtrat e dy të dënuarve me pushkatin, Sokol Sokoli dhe Tom Doja, nuk u gjendën në varezën pranë burgut të qafbarit, po shumë larg. Pas 27 viteve me kërkime të vazhdueshme, pas një ndihmë nga institucionet, të afërmit e Sokol Sokolit dhe Tom Dojës nuk ishin arritur asnjë rezultat. Ju ishit njerëzit më të afërt të Sokol Sokolit. Edhe nuk erdhi askush nga shteti? Askush nga shteti nuk erdhi. Ma vonë atër, mas që është pushkatuar ma vonë, kem pyrë në na në thonë që në gjendjen civile Lebiba në ka arë një urdhën që ta shlyhe. Që figuron? Emen e ti. Atër. Që do të thotë figuron i vdekun? Që figuron i vdekun? Ama nga shteti askush nuk ka arë më në një dhënë asil në eftim që është pushkatuar asë gjë. Derin vitin 1991, kur ju e morët vesh saksish? Në vitin, derin më vonë që rëj sistemi, filloj një tjetër sistem, ma të më vonë në vitin 1991, 1991, ne atër që gjithë të tjerë që kishen njërës të pushkatuar, njërës të humu, njërës të paditu në venën, ne atër u munduam me të mundësi tona, kërko kënej në shtetë, ishte shumë e vështirë me të hëndrejtë që nuk i të regonin. Por në majtë viti 2011, e ndihme në Institutit të Përndjekurve Politik dhe një skicet të siguruar nga Arkivi i Ministrisë së Punve të Brëndshme të asaj kohe, u gjetën eshtrat pran antenave të Radio Shkodrës, duke plotësuar amanetin e prinderve. Pranë trupave u gjetën edhe shishet e penicilinës, brenda së cilave ruhej një letër me emrin e tyre. Për të dy të pushkatuarit, u zhvillua një ceremoni e denjëmbarrimi me pjesëmarrjen e familjarëve, miqve dhe përfaqësuesve të institucioneve shtetërore. Trupi i Sander Sokolit, që dha shpirt nga torturat ditën e revoltës, më 22 maj 1984, nuk ishte i fundit që do të dergjej në varrezat e fshehta pranë kampit. Pas tij, dhe 6 të tjerë të burgosur, do të preheshin aty, deri në vitin 1991, kur familjarët nuk i ndalonte kush për të marrë trupat e tyre. Kjo shenja të rëgën se këtu ka qenë varri, kur isha atëra i vogël i kam paspo, kanë qenë shumë me shkronja, si qenë këtu e saldume, teta, kanë pas qenë saldume këshu me shkronja. Dhe më thanë emri, viti, nuk e di qa viti, si më e men, po, që i kanë pas shkrujt me, i kanë pas shkrujt me. Tani mund ketë edhe tira, nështëta mund ketë edhe dy tira, po, ato s'kanë në i shenjë që, për shemë mund t'i gjojmë këtu. Të burgosurit u larguan prej qafbarit në vitin 1990. Autoritetet provuan të vazhdonin të imbani në pun minierat me minator profesionist, por ishte e pamundur.
Askush nuk mundi t'i mbijeton të kushteve të vështira mes atyre maleve, si të burgosurit sklever. Askush nuk mund të mbushte qofte edhe një vagon me mineral brënda ditës. Pas rëzimit të diktaturës, minjera u mbyll përfundimisht. Qafbari u boshatis, u shkatruan godinat dhe u grabit çdo gjë, përveç një pirgu të madh të verdhë minerali që ndodhet ende aty. Sot, qafbari ka rënë në qetësinë e harresës. Përmendet veç në përkujtimet e atyre që lanë një pjesë të jetës në këtë burg dhe brenda galerive të akullta. Por asnjë institucion shtetëror nuk ka bërë diçka për ta dokumentuar këtë pjesë të dhimbshme të historisë sonë, ose të paktën për t'i kujtuar ata që mbajtën gjallë shpresën për të ndryshuar Shqipërinë.